nuk mund të bëjnë të zaptojnë gjithë buxhetin edhe të marrin se ça duan ta Po do, me, okay, ça do ti? E di si do ishte. Po vlla, bën 50.000 lekë i kile mish. E kupton që keni 70.000 lekë në javë? Zemra e di, po pra 70.000 lekë në javë. Iku, një kile peshk është 4-15.000 lekë. 70.000 lekë në javë, po s'mund ta bëj buxhetin vetëm, vetëm të mëdhenj moshe, o të fusin dhe ca të rinj. Ta, më fal, të hahet, të hahet mëngjes, të hahet mëngjes ndryshe. Po asaj shpi për berë, si... Ua, qa është kjo kështu, re, vlla? A vash ma pas unë ngrohtë? Jo, jo, po në moment kërë... Si punë njëri me birrat atje. Isha duke folur, prandaj po unë...